Deputeti më i famshëm Dimali Imshoj. Grosht! Gjensila dhe Beskallaku undon për shkak të Lutfi Hazirit. Infokosista të ndëruar, ja ku po rikthehemi përsëri në Infokos Roz me lojmet më të reja nga showbizi vendor dhe ndërkombëtar. Ndërkombëtar, tek se edhe njerë, ndërkombëtar, më pëlqen ndërkombëtar. Për nisim me ndarjet e fundit të çiftet showbizjane, ku Gjensila dhe Beskallaku undon për shkak të Lutfi Hazirit. Duket se po i vije koha për ta drejtuar LDK-n, por për momentin ka ardhur vetëm koha, sepse nuk ka ndonjë gjë konkrete. Shihet që Luta Lumirit ja ja ka fut në mes të këmbëve portierit, po referi kryesor e anuloj golin, një pasim perfekt, një shut perfekt dhe topi përfundoj në rjetën e specave dhe patligjërave, domatev dhe patatev, bëstanet dhe pjeprit. Pra këta janë emrat e disa perimeve që u përdoren me ironi për tekstet e këngëve vendore nga babai i thënieve të urta Elhaid Cufi. Elhaid Cufi, tekse edhe njëherë, Elhaid Cufi. Ndryshe, Elhaidi u intervistua në Tiran, dhe u pa duke... Ordh, e pa dokshëm, në këtë qënë e ty, ty nuk një kush je. Deputeti i pozitës i tha ati të opozitës. Pra shikues të ndëruar kërkoj shumë ndjes, por më duhet të citoj fjalet që përdorën në parlamentin e Kosovës. Deputeti më i famshëm Dimali Imshoj. Grosht kokës, lojtari i kombëtarëve të Shqipërisë i cili u ndëshkua me karton të verdh, por më pas referit ja kërkoi. Bëthen. Falni, citoj botën ta fali, vetëm falma një shikim. Shumë e thellë. Mishin kokër ma ka bëm karshef. Titull i këngës të cilën, ju shikues të ndëruar, duhet ja qëlloni se kush e këndon dhe fituesi do t'a fitoj një... Ungull, i trash, si e për këtë pun, t'i odosh me kombërg, me ullohu me sapën, edhe ato nëse mënësh me kopë sapunin, ha, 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 ha!